O janë tigon kërkush se ka kuptu kur njetë, se kanë kuptu as shoqënia jeme ngusht, as shoqënia jeme gjanë, as babin, as motrat e mia, kërkush nuk na ka kuptu që e kena një jetë hidhur në shtëpi. U gjithëherë kom kesh, edhe pre nashti kur kom shku në shtëpi, kom shku me lot. Antigon kom më thu 3 kilometra në kam, vish mi rujt paret, se s'kisha parë. A beson Antigon që një herë u martoj ke djali i axhës, unë nas kish mi pare shumë. Jetojsh mi miq me babi hini kredit. Nas kish mi, ja kum pas me paret e konviktit, ja kum pas ble motrës teme një dhurat për darsëm. E di çfarë ndjenjë u ka. Hala sot kur e kujtoj atë ditë, s'muj mi nal as lot. Unë ja di një njeri që s'ka Antigon. Unë e di një njeri kur ka vujtje. O pasha të madhin Zot, a beson që sa e ronë është Antigon mi thonë dikujna, a mi 5 euro, ose sa e ronë është mi thonë me këshyrë dikush sa pare po t'i jep. Unë isha në fakultet, krejt njerëz i thanë babit mos e çon në fakultet se s'ka më ta kry fakultetin, ku kini pare, babi ka shit sene për ma plotësu mua andrën tem për fakultet.